Mirëdita të gjithëve, ky është edicioni i zgjeruar informativ nderuar shikues, ku do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore të ditës dhe për të analizuar çështjen kryesore të ditës në një bisedë në studio. Fillimisht ju njoh me titujt kryesor. Vjon edhe sot protesta e qytetarëve përpara drejtorisë së policisë të Tiranës për lirimin e 23 personave të ndaluar pas incidenteve të dhunshme në protestën kundër tarifës në rrugën e Kombit, në mbështetje të protestuesve edhe deputet të Partisë Demokratike. Këshilli Bashkiak i Kukësit ngre pa dinë ndaj prokurorëve dhe policëve që kanë lëshuar dhe ekzekutuar urdhër ndalimet për protestuesit kuksian, duke i akuzuar për paligjshmëri, shpërdorim detyre dhe arbitraritet. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ju drejtua Ramës nga Shkodra, duke i kujtuar se i ka bërë hesapet gabim. Basha tha se ajo që filloi në Kukës nuk do të ndalet deri në rrëzimin e qeverisë së krimit. Bashkimi i dhomave tregtare shqiptare të tregtisë dënojnë dhunën e ushtruar mbi sipërmarrjet private. Përfaqësues të biznesit thanë se mirëmbajtja e rrugës ka kosto të lartë, por kërkuan që problemi të zgjidhet me negociata. Një 23 vjeçar u vra me thik mbrëm në Shkodër, mësohet se viktima dhe agresori kishin pirë bashkë në një lokal dhe në gjendje të dehur ishin konfliktuar deri në përdorimin e armëve të ftohta. Policia arrestoi 27 vjeçarin Kristian Shkambi. Pekini vendos të hakmerret ndaj vendimit të Washingtonit për të vendosur taksa shtesë mbi mallrat kineze. Sot giganti aziatik vendosi tarifa shtesë mbi 128 produkte amerikane, duke thelluar më tej luftën tregtare mes dy vendeve. Ish lideri Katalonias u bën thirrje mbështetësve të pavarësisë të vendit të vazhdojnë luftën e tyre. Nga burgu ku ndodhet në pritje të ekstradimit, Puigdemont akuzoi Spanjën për autoritarizëm. Protesta për tarifën e rrugës së Kombit u zhvendos nga Kuksi në kryeqytet, me sa duket pas transferimit të 23 të ndaluarve në drejtorinë e policisë Tiranë. Me 10 qytetarë janë mbledhur që në mëngjes përpara drejtorisë së policisë duke kërkuar lirimin e 23 të ndaluarve pas protestës së dhunshme në Kukës. Qytetarët u zhvendosën në rrugë pasi policia nuk i lejoi të qëndronin në trotuar, duke bllokuar në këtë mënyrë qarkullimin e automjeteve. Mësohet se personat e ndaluar në Kukës janë ndarë në disa komisariate në kryeqytet. 12 protestues ndodhen në ambientet e paraburgimit në drejtorinë e policisë Tiranë. 4 në komisariatin numër 3, 3 të tjerë në komisariatin 1, ndërsa 4 protestues janë transferuar në komisariatin numër 2. 23 të ndaluarit pritet të dalin nesër përpara gjykatës për t'u njohur me masën e sigurisë, ndërkohë 13 persona të tjerë janë ende në kërkim nga policia. Protestës së qytetarëve ju bashkuan edhe deputet të Partisë Demokratike, të cilët deklaruan se këto arrestime janë politike. Kolegja Doriana Bezat ndodhet sërish përpara drejtorisë së policisë të Tiranës dhe na njeh me zhvillimet e fundit prej andej. Përshëndetje Doriana. Përshëndetje Ola, unë vjoj të jem përpara drejtorisë së policisë të Tiranës, ku për rreth 3 orë vjon protesta e qytetarëve kundër ndalimit të 23 personave, të cilët janë ndaluar me urdhër të prokurorisë për shkak të protestës që është cilësuar e dhunshme në rrugën e Kombit. Protesta i ka rënë tempi, janë larguar pjesa më e madhe e protestuesve. Këtu janë përpara drejtorisë së policisë të Tiranës qëndrojnë rreth 30 persona, të cilët janë angazhuar për të bllokuar qarkullimin në shenjë proteste për ndalimin e 23 personave. Ata nuk lejojnë asnjë mjet që të kalojë në këtë aks rrugor dhe në shenjë simbolike kërkojnë 5 euro, siç është edhe tarifa te rruga e Kombit. Në të kundërt ata nuk lejojnë qarkullimin e mjeteve, të cilat janë detyruar të devijojnë në rrugët anësore të këtij aksi, megjithëse është në kundravajtje ose kanë devijuar në unaz. Forcat e policisë kanë krijuar një kordon përpara drejtorisë së policisë që pengojnë protestuesit të qëndrojnë në trotuar. Dua të theksoj Ola se protesta gjatë gjithë 3 orëve ka qenë paqësore, nuk ka shënuar asnjë incident. Këtu më herët kanë qenë edhe disa deputetë të Partisë Demokratike, të cilët shprehen mbështetje për 28 të arrestuarit, po edhe për protestuesit të cilët nuk janë ndaluar nga policia. Sipas tyre, ndalimi i tyre është i palishëm dhe politik dhe ndalimin e tyre dhe transportimin për në Tiranë ata e kanë quajtur një rrëmbim. Ata kanë qëndruar për rreth 2 orë përpara drejtorisë së policisë së Tiranës dhe më pas janë larguar. Tani mund të shohim vetëm
këta persona të cilët në shenjë proteste janë ulur në rrugë për të bërë të pamundur kalimin e mjeteve. Faleminderit Doriana për Pola. hollësit që përcollet në studio, po kishit diçka për shtuar? Okej. Nuk ka gjë për të shtuar kolegja Doriana Bezat, kjo është situata që mbizotron atje, ndërkohë duke mbetur tek e njëjta çështje, mund t'ju them se News24 ka siguruar pamjet filmike që tregojnë me detaje çfarë ka ndodhur gjatë orëve të protestës në rrugën e Kombit. Në këto video filmike duket qartë kur i vendoset zjarr një prej sporteleve ku bëhet pagesa për tarifën mbi automjetet. Shikoni, pamjet janë marrë nga ambientet e brendshme të kabinës, ndërsa punonjësi është larguar situatën e kanë marrë në dorë protestuesit. Ata qëllojnë fillimisht me gur dhe mëtej me shufra hekuri duke i thyer tërësisht dyer e dritare. Më pas ata hyjnë brenda në kabinë ku dallohen të gjitha pajisjet e shkatruara si kompjuteri, kasa dhe të gjitha orendit e tjera që ndodheshin në sportel. Me përshkallëzimin e situatës, 2 djemë të rinj, siç dallohen edhe në video, futen në kabinë. Një prej tyre i vendos zjarrin një kutije, ndërsa tjetri shton copa perde, por edhe plasmas që të marrë zjarr sa më shpejt. Flakët fillojnë të përhapen e shikoni me shpejtësi, kjo edhe për shkak të objekteve të ndryshme që protestuesit hodhën brenda objektit. Ndërkohë 72 orë pas ngjarjes së dhunshme, kompania koncesionare është rikthyer në rrugën e Kombit për të riparuar pasojat e shkatrimit dhe zjarrit. Armir Mehaj është aty dhe na informon ç'po ndodh. Armir, përshëndetje. Përshëndetje Ola, ashtu siç keni thënë dhe ju, realisht tashmë duket se pamjet e shkatërimit nuk do të vazhdojnë të mbeten më në heshtje në rrugën e Kombit, pikërisht tek sportelet e vendosura për kryerjen e pagesave. Kompania e kontraktuar nga koncesionari realisht është rikthyer sot në vendin ku 2 ditë më parë u zhvilluan protestat të dhunshme dhe ka filluar pastrimin e asaj çfarë ka mbetur pikërisht nga ajo protestë. Shikojmë realisht se sapo afrohen kamerat, disa prej punojësve largohen, por gjithsesi duhet thënë se punojësit kanë vazhduar punën normalisht, ndërsa po punohet në 2 fronte. Janë disa grupe pune të cilët janë angazhuar në pastrimin e mbetjeve të shkaktuara si pasojë e protestës, ndërsa ka edhe një grup tjetër i cili paralelisht punon në pjesën tjetër të autostradës, pra në korsin tjetër ku ishte planifikuar ngritja e traut, por edhe e pjesëve të tjera të sporteleve për kryerjen e këtyre pagesave. Nuk dihet të thuhet të saktë për sa kohë do të jenë në rivën në funksion sërish të sportelet dhe trau, por ajo çfarë është interesante është fakti se ne kemi pyetur edhe përdorrues të këtij segmenti rrugor që qarkullojnë në këtë rrugë gjatë ditës sotme se si e vlerësojnë taksën, kryesisht kosovarët e cilësojnë të lartë ato, por thonë se duhet paguar përmes një vlere minimale, ndërsa kuksianët e kundërshtojnë kategorikisht pagesën për gjatë segmentit të rrugës së Kombit, për shkak se ata thonë se prej vitit 94 paguajnë taksën e rrugës dhe s'kan pse të paguajnë sërish në mënyrë të veçantë për përdorimin e këtij segmenti rrugor. Ndërkohë Armir, qarkullimi vazhdon normalisht dhe pa pagesë, e konfirmoni këtë? Po, prej ditës së protestës nuk kryen pagesa në pikën ku ishte planifikuar realisht për të kryer pagesat në traun e vendosur në afërsi të Kukësit, 10 km pa hyrë në qytetin e Kukësit dhe në të dalë të qytetit të Kukësit. Qarkullimi vjen normalisht, nuk kryen pagesa, por duket se kjo të paktën tashmë kur koncesionari ka aktivizuar kontraktorin për pastrimet dhe fillimin e punimeve, duket se nuk është se do të zgjas shumë ditë të tojit sërish pagesa për rrugën e Kombit. Punojnësve do të duhet pak kohë për të riparuar gjithçka, sepse situata s'ka qenë as pak e mirë atje, apo jo, gjitha dëmtimet kujtojmë dhe shohim sërish përmes pamjeve. Është një punë që flet për një reinvestim total, pasi asgjë përveç kupolës, pjesa tjetër e investimit të kryer nga koncesionari nuk është asgjë më funksionale. E qartë. Armir, faleminderit për hollësitë që përcollet në studio. Faleminderit juve.
Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, vijojmë me të tjera lajme. E qetë situata në Kukës, ndërkohë 2 ditë pas protestës në rrugën e Kombit, por në qytet ka prani të shtuar të forcave policore. Edhe pse të ndaluarit ndodhen në drejtorinë e policisë të Tiranës, familjarët vijojnë të qëndrojnë përpara komisariatit të Kukësit dhe kërkojnë lirimin e tyre. Ndërkohë, këshilltarët e Bashkisë së Kukësit kanë ngritur padi ndaj prokurorëve dhe policëve që kanë lëshuar urdhër ndalimet për protestuesit. Le të ndjekim materialin e përgatitur nga kolegu Armir Mehaj. Qyteti Kukësit duket më i qetë gjatë ditës sotme krahasuar me një ditë më parë kur këtu në mjediset e Komisariatit të Policisë dhe Drejtorisë Vendore të Policisë së Qarkut të Kukësit pati protesta të banorëve të Kukësit, por edhe të familjarëve të arrestuarve për protestën e 2 ditëve më parë në rrugën e Kombit. Gjatë ditës sotme këtu në mjediset e Komisariatit të Policisë duket se her pas here afrohen familjarë të arrestuarve. Si banor dhe si vllai i të arrestuarit kërkojmë deri nesër, deri në 10 nesër pas ditë drekës, në mëngjesit kërkojmë të lirohet vllai. Nëse nuk lirohet, ne do të jemi me forcë si në gjykatë, si te policia rajoni i Komisariatit Kukës. Kërkojmë lirimin e të gjithë të arrestuarve të Kukësit. Mua kanë arrestuar bashkëshortën, për arsye se i gjithë Kukësi u çon në kamp për të protestuar për një koste e madhe që ishte në Kalimash në rrugë të Kombit. Për arsye se ne naftën paguaj, taksat të tjera paguaj, edhe ishte kosta shumë e madhe, nuk e të pagonin të. Edhe unë kërkoj që bashkëshorti im të kthehet në familje, për arsye fëmia ime jeton më shumë te spitali se sa në shtëpi. Që jeton me qilpana që t'ja mbajnë jetën. Ndërkohë, lidhur me arrestimet për protestën në rrugën e Kombit, ka reaguar edhe shoqëria civile përmes një letre të hapur drejtuar ambasadorëve dhe trupit diplomatik në vendin tonë. Një vend si Shqipëria, antari i NATO-s, që pret të hap negociatat me BE-n, nuk mund të sillet si një shtet policor në dritën e diellit të ambasadës amerikane dhe përfaqësuesve të BE-s dhe vendeve të tjera të BE-s në Shqipëri. Kërkojmë nga ju që të na dëgjoni hallet tona dhe gjykoni sjelljen e papërgjegjshme të politikanëve tanë që ndëshkojnë të drejtën e qytetarëve për protestë. Ndërkohë, antarët e Këshillit Bashkiak këtu në Kukës kanë bërë një padi në adresë të prokurorëve dhe policëve të cilët zbatuan urdhër arrestet të cilët vendimarrësit e Kukësit i cilësojnë si të paligjshme. Ata kanë paditur prokurorët, por edhe punonjësit e policisë të cilët ekzekutuan këtë urdhër me motivin e shpërdorimit të detyrës, ndërsa e konsiderojnë arrestimin masiv të protestuesve në protestën e rrugës së Kombit si një tentativë për të friksuar dhe intimiduar banorët e Kukësit për të mos vijuar më tej protestën. Në padinë e vendimarrësve të Kukësit, antarëve të Këshillit Bashkiak, nuk është kursyer as prokuroria e përgjithshme, e cila akuzohet si e motivuar politikisht lidhur me situatën e krijuar. Për News24 nga Kukësi, Armir Mehaj. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ju drejtua Ramës nga Shkodra, duke i kujtuar se i ka bërë hesapet gabim. Basha tha se ajo që filloi në Kukës nuk do të ndalet deri në rrëzimin e qeverisë së krimit. Deklaratat kreu i Partisë Demokratike i bëri në ceremoninë e përkujtimit të ngjarjeve dhe viktimave të 2 prillit. Regjimi kriminal dhe i korruptuar i Edi Ramës mbjedh vetëm varfëri, papunësi, pasiguri, kriminalitet. Ndaj Shkodrës, Kukësit dhe Veriut, Edi Rama rezervon vetëm dasi, urrëtie, diskriminim. Njësoj si etrit e tij politik. Edi Rama beson se pushteti është mbi ligjin, mbi kushtetutën, mbi liritë dhe drejtat, mbi vetë individin dhe qytetarin e lirë. Se pushteti është dhuna, është shtypja, është poshtrimi, arroganca, shfrytëzimi dhe kërbaqi për tjerët, luksi dhe pasurimi për vete. Nuk ka rrugë tjetër për të larguar të keqen përveç se përballjes me të. Kukësi u përball dhe ndali të keqen, së bashku me Kukësin do ta sprapsim atë. Le të jetë ky një fillim i mbar i pranverës që po vjen. I them sot nga Shkodra se ajo që nisi në Kukës nuk do të ndalet dhe nuk ka për ndalur derisa tirania e krimit të rrëzohet.
Në një bashkëbisedim me gazetarët, kryeministri Rama pranoi se ka gabuar duke mos i informuar sa ç'duhet qytetarët, por tha se nuk të riqet nga tarifa në rrugën e Kombit. Kreu i qeverisë sqaroi se për përdoruesit e shpesh do të ketë abone me çmime të reduktuara. Qeveria mund të kishte bërë më shumë për të informuar publikun dhe qytetarët e Kukësit. Kështu u shpreh kryeministri i vendit Edi Rama në një konferencë për mediat. Për Ramën, protesta e së shtunës erdhi për shkak të një fushate dizinformimi që qeveria duhet ta kishte shmangur. Ne mund të kishim bërë më shumë, patjetër, për ta luftuar dizinformimin dhe në këtë fazë do përpiqem të bëjmë atë që duhet për të informuar si duhet publikun dhe në mënyrë posaçme banorët. Por teksa ka pranuar mangësitë për informimin e publikut, kryeministri është shprehur i vendosur për të mos u tërhequr nga vendimi për tarifuar kalimin në rrugën e Kombit. Sipas Ramës, rruga nuk ka asnjë mundësi që të mirëmbahet pa pagesë. 5 eurot nuk negociohen, ne nuk ka shans që të tërhiqemi për një arsye shumë të thjeshtë. Nuk ka asnjë shans, asnjë mundësi që kjo rrugë të mund të mirëmbahet pa pagesë, është e pamundur, është aritmetikisht e pamundur. Dhe rruga mund të dilte përfundimisht nga kushtet e sigurisë. Në fushatën 6 ditore e qytetarëve të Kukësit do t'ju shpjegohet edhe sistemi i veçantë që do të përdoret për ta, duke qenë se janë përdorues të rregullt të rrugës. Rama tha se ata do të pajisen me abone dhe nuk do të paguajnë 5 euro. Për banorët do të ketë një sistem të posaçëm që do të shërbej të gjithë atyre që janë përdorues të rregullt të rrugës. Që do të thotë se do të mund të marrin abone që vetvetiu reduktojnë çmimin. Ashtu si kundër ka 120.000 euro që kompania i vendos në dispozicion të bashkisë për banorët më në nevojë. Për ata që sulmuan policinë dhe sipas kryeministrit frymzuan dhunën, ai tha: "Dhe ata nuk janë qytetarë, qytetarët nuk vënë zjarre, qytetarët nuk shkojnë me benzinë me vete në protest. Qytetarët nuk shkojnë me hunj në protest, kështu që kush shkon me benzinë me vete në protest nuk meriton të konsiderohet qytetar. Ka vetëm një emër, vandal." Kreu i qeverisë vlerësoi dhe punën e policisë. Uniformat blu sipas Ramës vepruan në mënyrë profesionale në kushtet e një situate jo normale. Nuk u zhvillua siç pritej takimi mes Ramës dhe kreut të Bashkisë së Kukësit, Bashkim Shehu. Ky i fundit deklaroi se lirimi i protestuesve është kusht i panegociueshëm për të zhvilluar një takim me kryeministrin Rama. Kryetari i Bashkisë së Kukësit, Bashkim Shehu, ka vendosur lirimin e protestuesve si kusht të panegociueshëm për të zhvilluar një takim me kryeministrin Edi Rama. Kërkojmë lirimin e menjëhershëm të gjithë qytetarëve të shoqëruar gjatë 24 orëve të fundit. Dhe kjo kërkesë është e panegociueshme. Në deklaratën për mediat, kryebashkiaku Shehu u shpreh se protestuesit janë provokuar, ndërsa kërkoi hetim të paanshëm lidhur me përplasjen e ndodhur në Kalimash. Policia të vlerësoj me maturi situatën, të ruaj ekuilibrat dhe të mos të i kaloj kompetencat ligjore me veprime antikushtetuese. Organet e prokurorisë, gjykatës, shërbimi i çështjeve të brendshme dhe ankesave të bëjnë të gjitha vlerësimet e nevojshme, hetim të plotë dhe të paanshëm, komunikim të vazhdueshëm rreth zhvillimeve e transparencë të plotë për fatin e të qytetarëve të arrestuar, të shoqëruar gjatë natës dhe ditës sotme. Kryebashkiaku i Kukësit u shpreh në mbështetje të qytetarëve kuksian që protestojnë ndaj tarifës në rrugën e Kombit. Sot nevojitet dialog dhe sheshimi mosmarrveshjeve për këtë rrugë dhe tarifën e vendosur nga qeveria. Kuksi nuk e meriton të damkoset me deklarata që nxisin dhunë dhe urrëtie kolektive. Ne nuk jemi për dhunë, dënojmë çdo akt dhune nga do që të vijë ajo. Por i përkrah fuqimisht qytetarët e mi në të gjitha kauzat e tyre të drejta dhe ligjore. Pas protestës së të shtunës në pikën e tarifimit të rrugës së Kombit në Kalimash, policia arrestoi 23 protestues. Bashkimi i dhomave shqiptare të tregtisë dënoi dhunën e ushtruar të shtunën mbi sipërmarrjen private.
Përfaqësues të biznesit thanë se mirëmbajtja e rrugës ka kosto të lartë, por kërkuan që problemi të zgjidhet me negociata. Duke u nisur nga sa ndodhi, si dhe duke marrë parasysh shqetësimin e bizneseve të prekura në lidhje me tarifat, kërkojmë që të hapet dialogu mes qeverisë dhe sipërmarrjes së interesuar për një mirë informim dhe për të parë skemat e lehtësimit të impaktit të tarifës për përdoruesit e shpesht. Sot ritheksojmë më tepër se kurrë që ne kundërshtojmë me forcë çdo akt dhune dhe vandalizmi ndaj çdo sipërmarrësi shqiptar. Duhet të rikonsideruar një bashkëbisedim, një negociat midis koncesionarit dhe kompanive private. Në impaktin e parë, tek biznesi ka shkryer përshtypje që taksa është e lartë. Dhe kemi pasur reagime, domethënë, nga mjaft kompani private. Por për te kësaj, në bisedat që janë bërë sot edhe me koncesionarët, po nga fryma që kemi kuptuar, domethënë, edhe nga kryeministri Rama, janë lënë hapësira që për kompanitë që do kenë trafik të dëndur në shkëmbimet ekonomike tregtare me Kosovën, tarifa do të rishikohet dhe do të ridiskutohet dhe do të rinegociohet me ato kosta që do të jenë të përballueshme nga kompanitë që zhvillojnë aktivitet në Kosovë. Sipërmarrja shqiptare normalisht që është orientuar që të ketë sa më pak tarifa për të bërë sipërmarrje në këtë vend. Ne jemi të orientuar drejt kostove të lira në mënyrë që të jemi dhe konkurrues. Por nga ana tjetër do të bëjmë edhe analizën e sipërmarrësit investues. Pra gjithmonë ka një sipërmarrës i cili investon dhe është njëri prej nesh. Në qoftë se ne do i hidhemi në sulm një sipërmarrës i cili ka investuar dhe ka financuar jo pak, po ka financuar një shumë të konsiderueshme në këtë objekt prokurimi, objekt koncesioni, atëherë ne i bie që mbajmë vetëm njërën anë. Është mos obligimi secilit prej nesh që raporti ekonomik dhe qarkullimi tregtar ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë të ketë hapësirat e duhura. Protestat kundër tarifës në rrugën e Kombit i kanë kujtuar kryebashkiakut Veliaj protestat e 2 viteve më parë kundër parkut të lodrave tek liçeni artificial. Veliaj tha se kushdo që merr vendime të drejta ndihet i shpërblyer kur shikon që këto vendime ja kanë bërë jetën më të lehtë qytetarëve. Në klimën e protestave kundër vendosjes së tarifës në rrugën e Kombit, kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj është kthyer pas në kohë duke kujtuar protestat e 2 viteve më parë kundër ndërtimit të këndit të lorave te parku i liçenit. I pranishëm në zhvillimin e kampionatit Survivor Games, një event që promovon jetesën aktive në natyrë, Veliaj tha se një vendim i drejtë u bën qytetarëve jetën edhe më të lehtë. U bën protestat si për këndin e lodrave, mbaroi dhe ja ku jemi sot. Edhe unë them që një njeri si unë, apo si Shalçi, apo kushdo tjetër që është në një pozicion ku duhet marrë vendime, ndihet shumë i shpërblyer kur shikon që vendimet që ke marrë ja kanë bërë jetën më të lehtë, ndoshta më të mirë, edhe i kanë dhënë një alternativë tjetër të rinjve. Sa kaq për kryebashkiakun, përmirësimi i infrastrukturës ka sjellë një kulturë të re tek qytetarët e Tiranës, të cilët gjithnjë më shumë po orientohen drejt aktiviteteve sportive dhe kulturore. Viti kaluar ishte një vit kthese për Tiranën. Në statistikat e bizneseve të bashkisë ishte hera parë që ra numri i kafeneve të reja, i basteve dhe i bingove, dhe u shtuar numri i palestrave, i bibliotekave, i këndeve të lodrave dhe i terreneve sportive. Nismës së Bashkisë së Tiranës për shtimin e sipërfaqeve të gjelbëruara, ju bashkua edhe deputeti socialist Eduard Shalçi, i cili kontribuoi me mbjelljen e disa pemëve te kodrat e liçenit. Episodet në veri të Shqipërisë publikohen në disa nga gazetat më të mëdha elektronike greke. Vëmendjen e medias greke kanë tërhequr episodet e dhunshme gjatë protestës në veri të Shqipërisë. Shqiptarët protestojnë kundër taksës rrugës nacionale, që u konsiderua tepër e shtrenjtë, shkruhet në CNN.gr, ku përmenden episodet të dhunshme që u shënuan mes policisë dhe qytetarëve. Opozita i kundërvjet qeverisë për çështjen që ka dalë jashtë kontrollit në rrugën e Kombit. Është një tjetër titull që lexohet nëpër mediat elektronike greke. Çmimet e larta të taksës rrugore në veri kanë shkaktuar indinjatën e thellë të popullit shqiptar dhe kosovar, thuhet në media, të cilat e shoqërojnë lajmin me pamje nga incidentet e dhunshme.
Tarifa e vendosur në rrugën e Kombit pati kundërshti që në krye të herës në fakt për shkak të vlerës së saj, por pagesa për mjetet që përshkojnë rrugët kombëtare nuk është diçka e shpikur në Shqipëri. Ajo funksionon në më shumë se në gjitha rrugët e Europës gati, por në disa të tjera në fakt ajo nuk ekziston. Faqja atullc.eu ka një listë të vendeve ku rruga paguhet dhe atyre ku udhëtohet falas. Le të shohim një pasqyrë të kësaj liste. Paralelisht me kundërshtimet, madje edhe ato të dhunshme për tarifën në rrugën e Kombit, një pjesë e opinionit në vend e sheh normale vendosjen e saj, por nuk është dakord me vlerën. Tarifa në për rrugët kombëtare nuk është diçka e shpikur në Shqipëri. Ajo funksionon në shumë prej rrugëve të Europës, por në disa të tjera nuk ekziston. Faqja e websajtit stolz.eu ka një listë vendeve ku rruga paguhet dhe të atyre ku udhëtohet falas. Në Europë duhet të paguash nëse do të udhëtosh në rrugët e Bielorusisë, Bosnjë dhe Hercegovinës, Kroacisë, Francës, Gjermanisë, Britanisë së Madhe, Greqisë, Irlandës, Italisë, Norvegjisë, Maqedonisë, Polonisë, Portugalisë, Serbisë, Spanjës dhe Turqisë. Në këto vende taksa paguhet kesh ose me kartë në pika të posaçme. Vendet të tjera kanë aplikuar një abonim i cili është një taksë llogaritur në bazë të kohës së përdorimit, ndryshe nga tarifa tjetër që bazohet në gjatësinë e rrugës. Abonimi aplikohet në rrugët e Austrisë, Bullgarisë, Çekisë, Hungarisë, Moldavisë, Rumanisë, Slovakisë, Slovenisë dhe Zvicrës. Ndërkohë falas mund të udhëtohet në rrugët e Andorrës, Estonisë, Finlandës, Islandës, Kosovës, Liechtensteinit, Luksemburgut, Maltës, Monakos, San Marinos, Ukrainës dhe Vatikanit. Në disa vende të tjera taksojnë kalimin në ura dhe tunele. Në këtë kategori, websajti tolls.eu ka futur në listë edhe Shqipërinë. Krahas saj, vendet ku paguhet janë Belgjika, Danimarka, Lituania, Letonia, Malizi, Hollanda dhe Suedia. Në Serbi, një nga vendet e rajonit paguhet mesatarisht 3 deri në 5.50 euro për 100 km me makinë. Në Maqedoni paguhet mesatarisht 180 dinar maqedonas për çdo 100 km të përshkruar me makinë. Vret me thik shokun e tij për motive të dobta, ngjarja e rëndë shënohet pasi 2 miq kishin konsumuar alkool në një lokal në fshatin Hoti i Ri në Shkodër. Autori u arrestua vetëm pak momente pas krimit të rënd. Një sherr banal që nisi mes 2 miqve pasi ata kishin konsumuar alkool përfundoi në vrasje. Ngjarja e rëndë u shënua pak pas mesnatës në një lokal në fshatin Hoti i Ri të Shkodrës. 27 vjeçari Kristian Shkambi dhe Kol Fermosi, 28 vjeç, të dy banues në fshatin Hoti i Ri, nisën të debatonin për motive të dobta me njëri tjetrin në ambientet e lokalit. Në gjendje të dehur ata dolën jashtë lokalit dhe konflikti mes tyre degeneroi në përplasje dhe dhunë fizike. Askush nuk mundi të ndalë sherrin e rënd të nisur mes miqve, të dy në gjendje të dehur. Në këtë moment teksa konflikti kishte dalë jashtë kontrolli, 27 vjeçari Kristian Shkambi nxorri një thik që mbante me vete dhe e goditi 28 vjeçarin Kol Fermosi. Edhe pse 28 vjeçari u transportua menjëherë në spital, ai nuk mundi t'ju shpëtoi plagëve të rënda dhe ndroi jetë. Autori i vrasjes Kristian Shkambi u arrestua vetëm pak momente pasi i mori jetën shokut të tij. Gjendet një granat pra një banese private në qytetin e Vlorës, mjeti shpërthyes është gjetur në lagjen kushtrimi dhe dyshohet të jetë vendosur qëllimisht. Pasi asaj janë hequr ndezësi dhe nuk ka shpërthyer. Në vendngjarje mbritën menjëherë forcat gjenjere nga Tirana, të cilat bën shpërthimin e kontrolluar të saj. Mjeti shpërthyes u gjet para 3 ditësh në lagjen kushtrimi në Vlorë, ndërsa zona përreth ishte në monitorimin e policisë. Kjo e fundit kishte vendosur perimetrin e sigurisë për të parandaluar çdo rrezik të mundshëm. Nuk dihet ende nëse granata ka qenë vendosur aty qëllimisht apo ka qenë groposur diku nën dhe për shkak të shiut ka dalë në sipërfaqe. Megjithatë ka dyshime të forta se ajo mund të jetë vendosur qëllimisht pasi pronari të banesës i u dogja automjetit disa ditë më parë. Rreth 600 lëndë narkotike llojit kanabis sativa u zbulua këtë të diel pranë plazhit në Orikum. Mësohet se një pjesë e drogës u gjet në një furgon pranë plazhit, ndërsa pjesa tjetër pak metra larg automjetit. Operacioni është kryer gjatë mbrëmjes së të shtunës, ndërsa policia ka arrestuar në flagrancë 3 shtetas, Mario Brahimi, Berdo Ruçaj dhe Halil Kushta. Këta shtetas u kapën në vendin e quajtur Pashaliman, duke transportuar me automjet lëndë narkotike me qëllim trafikimin e saj, ndërsa 3 shtetas të tjerë u kapën në Sazan me mjetin lundrues tip gomone, me cilin dyshohet se do të kryenin trafikimin e lëndës narkotike drejt Italisë.
Një 32 vjeçar nga Vlora ka humbur kontaktet me familjarët prej 3 ditësh. Ksandros Imeraj u nis drejt Italisë në mënyrë të paligjshme me një mjet lundrues për t'u bashkuar me gruan dhe fëmijët, pasi autoritetet italiane i kishin ndaluar hyrjen në shtetin fqinj. Familjarët bëjnë apel për nisjen e kërkimeve në det. Nuk mund të bashkohej me familjen e tij, pasi autoritetet e shtetit fqinj i kishin ndaluar hyrjen në Itali. Në këto kushte 32 vjeçari Ksandros Imeraj u nis 3 ditë më parë nga Vlora me një mjet lundrues në mënyrë të palishme. Prej asaj dite, as bashkëshortja e tij në Itali dhe as të afërmit në Vlorë nuk kanë asnjë informacion për të. Vlla im ka 3 ditë që është larguar në drejtim të Italisë, ka familjen atje, po duke patur ekspuls nuk mund të vej nga kufiri dhe u detyrua u largua me mjet lundrues, po është nisur vetëm nga Vlora në drejtim të Italisë. U bëjmë thirrje të gjitha forcave policore, organet përkatëse të bëjnë çfarë është e mundur, të ngrenë helikoptert ose me mjete ujore. Ne kemi bërë denoncime edhe në Itali edhe në Shqipëri, por akoma nuk ka asgjë. Vëllai i 32 vjeçarit bën apel për ndihmë, pasi pretendon se autoritetet nuk kanë nisur ende kërkimet në det, e madje nuk i lejojnë të kërkojnë as me mjetet e tyre private. Familjarët kanë bërë denoncim për zhdukjen e Imerajt edhe në Itali, ku kanë nisur kërkimet për 32 vjeçarin. Ministria e Mjedisit do të revokojë lejet mjedisore për hotelet, baret apo restorantet që do të shkaktojnë ndotje akustike gjatë sezonit turistik. Ministri Klosti tha se të gjitha bashkitë duhet të përgatisin hartën e caktuar se ku duhet lejuar ose jo muzika. Ndotja akustike në plazhe nuk do të lejohet në sezonin e ri turistik. Gjatë një takimi me drejtuesit e bashkive në qarkun e Vlorës, Ministri Klosi paralajmëroi se Ministria e Mjedisit do të revokojë lejet mjedisore për ato hotele, bare apo restorante që do të shkaktojnë ndotje akustike. Ministri tha se të gjitha bashkitë duhet të përgatisin hartën e caktuar se ku duhet lejuar ose jo muzika. Ajo që ne duam bëjmë gjatë këtij viti është në bazë të planeve që do të përcaktojnë vetë bashkitë. Ministria e Mjedisit do të revokojë lejet mjedisore për zhvillimin e aktivitetit në rast se zhurmat janë jashtë parametrave të lejuar. Ne presim që të kemi një turizëm cilësor. Turizmi cilësor nuk mund të jetë turizmi me zhurmë. Kreu i turizmit dhe mjedisit kërkoi gjithashtu angazhimin e pushtetit vendor, komunitetit dhe biznesit të zonës në aksionin Pastrojmë tokën që duam, që do të zhvillohet nga data 16 deri më 22 prill, të shpallur ndërkombëtarisht Dita e Tokës. Vërshimi i lumenjve Osum dhe Devoll që shkaktuan përmbytje ju kujtohet në qarkun e Beratit kanë nxjerrë në pa ndotjen e lartë mjedisore. Të dy brigjet e lumit Osum janë të imbushur me plehra dhe mbetje urbane. Përmbytjet e një pasnjëshme që ka ndodhur këtë vit në qarkun e Beratit kanë lënë pas një ndotje të lartë mjedisore. Tonelata mbetjesh kanë rrethuar brigjet e lumenjve Osum dhe Devoll. Të dy brigjet e lumenjve Osum e Devoll janë të imbushur me aluvione dhe mbeturina që kanë lënë përmbytjet nga pas dhe sikur të mos mjaftonte vetëm kjo ndotje, në të dy brigjet e lumenjve janë të hedhura dhe mbetjet urbane dhe ato inerte për shkak të mungesës së sheshit të depozitimit të mbetjeve. Ndotjen mjedisore e pranojnë edhe specialistët. Drejtori i Agjencisë Rajonale të Mjedisit në Berat, Petraj Shtoli, shprehet se pa u zgjidhur problemi i menaxhimit të mbetjeve urbane, brigjet e lumenjve do të vazhdojnë të jenë vend depozitim për plehrat. Në muajin janar është bërë një takim i përbashkët me pushtetin vendor me specialistë në fill të mjedisit. Fakti është që mbetjet urbane depozitohen në një vend të përkohshëm grumbullimi, por që janë jashtë kushteve ligjore. Fakti që ato janë buzë lumenjve, domethënë janë të pa mbyllura, të pa izoluara, të pa rrethuara. Toli ka bërë përgjegjëse edhe Bashkinë e Urës Vajgurore, e cila sipas tij duhet të rishikojë klauzulat e kontratës që ka me firmat e pastrimit. Nuk zbatohen procedurat e rregullat kontratave, ndoshta janë lidhur ose duhet të bëhet rifreskimi i kontratave të reja që ka pushteti vendor me mbetjet e grumbullimit dhe dozimit të mbetjeve urbane. Pritet që të miratohet një natëfill i përbashkët për Bashkinë Berat, Kuçova dhe Urvajgorore, dhe aty pastaj do të marrë një zgjidhje përfundimtare, ndoshta për një afat më të gjatë edhe vend grumbullimi i mbetjeve urbane. Situata e ndotjes në qarkun e Beratit është e tillë prej vitesh, ndërkohë që ditët e fundit është bërë edhe më e theksuar, si pasojë e mbetjeve që ka lënë vërshimi i lumit.
Ministria e Shëndetësisë ka publikuar rezultatet e dala nga testimi me shkrimi i infermierëve, fizioterapistëve dhe teknikëve të qarkut të Tiranës. Për kandidatët janë lënë 5 ditë kohë në dispozicion për ankimimin. Vetëm për Tiranën u testuan 526 kandidatë, ndërkohë që rezultatet përfundimtare do të dalin nga mbledhja e pikëve të dosjes së gjithsecilit kandidat me pikët e grumbulluara nga rezultati i testit me shkrim. 2450 aplikues u regjistruan në platformë për të konkuruar për 416 vende të lira pune në pozicionet infermier, fizioterapeut dhe teknik imazherie në qendrat shëndetësore dhe spitalet publike në të gjithë vendin. Pas Tiranës, testimi do të kryhet edhe në qarqet e tjera të vendit. Presidenti i Republikës Ilir Meta dhe bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi uruan familjarisht besimtarët në ditën e Pashkës Katolike. Urimin e tij në ditën më të shenjtë për të krishterët, kreu i shtetit e ka bërë gjatë vizitës në Arqipeshkvinë metropolitane Tiranë-Durrës, ku kishte marrë me vete edhe 3 fëmijët, Borën, Besarin dhe Erën. Presidenti Ilir Meta uroi personalisht klerikët e lartë të Kishës Katolike si dhe të gjithë besimtarët katolik, por më tepër shpresë dhe optimizëm në këtë ditë të ringjalljes së shpresës dhe ripërdëritjes së besimit në Zot, në vlerat e virtytet më të mira shpirtërore dhe rritjes së dashurisë për njëri tjetrin. Me dashuri dhe solidaritet me njëri tjetrin, më e mira do të bëhet, është shprehur presidenti Meta. Më pas, kreu i shtetit dhe familja e tij kanë qëndruar për të qenë pjesë e tryezës tradicionale të Pashkës në drekën e shtruar në Arqipeshkvi, ofruar njerëzve më në nevojë, personave me aftësi të kufizuar. Bashkia e Tiranës, ndërkohë, me rastin e festës së Pashkës, ofroi një drek për familjet dhe personat në nevojë në mensë në kombinat, ndërsa kryetari i Bashkisë së Tiranës u kujdes për surprizuar ata edhe me praninë e një prej këngëtareve më të dashura të muzikës popullore, ajo është Eli Fara. Kjo fundjavë ka qenë e veçantë për të gjithë të moshuarit dhe personat në nevojë që frekuentojnë mensën sociale të kombinatit. Kryetari i Bashkisë Erion Veliaj së bashku me këngëtarin Eli Fara pasi shërbyen drekën për të pranishmit, përcollon urimin e festës së Pashkëve, duke theksuar se mensat sociale janë kthyer në vatra shprese për çdo që është në pamundësi ekonomike. Ky është një vend ku ne kalojmë kohë, ku ne ndërtojmë komunitet, pavarësisht sfidave të jetës, pavarësisht emigracionit apo të qenit larg, këtu është krijuar një çerdhe, një hapësirë shumë e ngrohtë, edhe një atmosferë ku ne të gjithë mbështesim njëri tjetrin, po dhe kalojmë kohë me njëri tjetrin, po sidomos në ditët speciale të festave, jemi gjithmonë e më pranë. Vilia shprehu mirënjohjen e tij dhe për të gjithë ata që shërbejnë çdo ditë në qendrat sociale të Bashkisë së Tiranës, duke u kujdesur që të japin pak ngrohtësi çdo kujt që ndihet i vetmuar apo është në pamundësi ekonomike. Ne ndoshta vim një herë kur ka festa, po ata janë për ditë në gjestë tregdark, kaluam një situatë shumë të vështirë edhe këtë vit me përmbytjet, me emergjenca civile, po fakti që përveç atyre që ishin terren, që ishin zjarrfiks, që ishin punonjës të emergjencave, që ishin policë, që ishin ata që bënin shpëtim kërkimi në shumë situata të vështira, ne kemi pasur gjithmonë një streh të tillë edhe për të ndihmuar ata që në raste të emergjencave civile kanë pasur nevojë që të strehohen, sidomos ditët e ftohta dhe ditët me shi. Po këtë fundjavë, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj uroi gjithashtu të gjithë besimtarët e krishterë që festojnë sot Pashkën. Ai vizitoi selin e Kishës Katolike dhe atë të Vllazërisë Ungjillore, ku mori pjesë në pritjet e dhëna me këtë rast.